Në kuadrë të planit masave për parandalimin dhe goditin e vërim të kriminalet kultivimit të bimve narkotike në teritorin e qarku të shkodrës nga forse dhe policistë komisaratit të pukës, është organizuar një operacioni gjëri për bashkët në pukë dhe fusharës, kryesisht në vëndet e quajtura lugina e seftës në fshatin Dom, si dhe në fshatin mush dhe sriqe. Këj operacion është villuar mbi bazën e studimit situatës operative dhe informacioneve të siguruar në lidhje me aktivitetin kriminal të kultivimit të bimëve narkotike. Si rezultati i veprimeve operacionale të kryera, janë arritur këto rezultate. Gjatë operacionit në vendin e quajtur Lugina e Seftës, në fshatin Dom janë konstatuar 6 parcela me 1.600 bimë dyshuara kanabis sativa. Në fshatin Musht janë gjetur 640 dek bimësh të dyshuara narkotike në gjendje gjysmë të tharë, si dhe 59.185 kg boçe të kësaj bime u identifikuan autorët e dyshuar si të u shpadhe në kërkim, shtetasit Zev Gjergji, 56 vjeqë, dhe Fran Froku, 29 vjeqë, të cilët janë arestuar nga policia e lejës. Në vejim të vërbimeve policore në fshatin sriqet njësis administrative të qafës së malit në fusharës, janë konstatuar 5 parcela me 3686 bimë narkotike. Gjithashtu, janë sekwestruar 2 armëzjare automatik model 56 dhe 2 aparatët telefonit cëllilarë. Nga nga policisë gjithashtu, është shpallur në kërkim një 61 vjeçar, banues në Dukagjin të ri, i cili po kërkohet nga ana e forcave të policisë.